Pam vjen zën i ftoft, po normal, se më kanë ngrit telefoni. Tash apo më nin. Mi kezam të shatë të flore. Sot, që të regoj një ndodhi, mami, babi, shkoj në pun, beta vetëm në shtëpes. Ia! Halosh? Me që t'kjut, në zamre e me ka dua alje se feha! O, atërëra! A kishti! Kërra që, mole me t'ja qava! Kërra që, mole me t'ja qava! Kërra që të bëj një parti, me ban shoke shoqe dhe bëjmë i goti. Që gjithot betajaj, po në mora si kaprolë, se kështu nuk bon kaprolë, gjithot betajaj. Arda zara, koncentrao. Hajt shlirom, zara, au! Au! Me të kjef jam të... Jana erdi vitiri Jana erdi vitiri Hyr presidente legendare Zekje demokratis Liri fashizmi Po ne të dalim Jemi rini progresive, do jetim bërë para, do hajmë barishte, do shkojmë kooperativ të punojmë, do marim i lukë mjakë dhe të sagota qumpë. Unë jëmë shtatë zone, Jack? Shtatë zone? Jack shtatë zone, apa që a zotin komet mirë! Ma në fundë vësëm e teme këtë vitë në ri bashkë, më kënozë. Në jeshë, u në jeshë ma paskeri, jeshë me këtë fëstanë të kërë. Bo me ditë, akim me ditë, mu bësi shpirë. Jalla djoll hudume I jeho Së ne përte Këni grusione A pjanina Humëri odën Së shatariske I bero posh familje Mësë mërë me femna që jenë pasive Të kërëtu me intelektale Ja e nona Që e këzëmë rapun që anë shope E të pujëro Jalli pujar Këndoj në shpirtën e ma Tërke nune i këmë në shpirt Me bullet këndë dojë papri O, mirë se këndi orë Bëjmë që tu këtë dohon O, mirë se u këmë gjithë A pyta o kosho jo la Ero di qike O, i në në plinë të Ku ma ne pajtesëna Pajtesën unë Shënë shë, anë kështë e kena festu vitin e ri, anë kështë i kena lënë zënët për njësër mjë ongërë. Shënë!